Liqeni që ndryshon ngjyrën sipas motit, misteri i Bovillës. Vetëm pak kilometra larg Tiranës ndodhet një nga vendet më të bukura dhe më të çuditshme të Shqipërisë, liqeni i Bovillës. Shumë vizitorë thonë se ky liqen ndryshon ngjyrën sipas motit. Herë duket blu i thellë, herë i gjelbër smerald e herë gri si pasqyrë mali. Pse ndodh kjo? Sekreti fshihet në thellësinë dhe përbërjen e ujit. Kur dielli është i fortë, drita pasqyrohet mbi gurët gëlqerorë, nën ujë, dhe liqeni duket blu i pastër. Por, kur vjen reshje ose re, lumi dhe mineralet ngjiten në sipërfaqe, duke e kthyer në ngjyrë të gjelbër apo gri. Disa vendas thonë me shaka se Bovilla ndryshon ngjyrë sipas humorit të qiellit. Një mrekulli natyrore që tregon sa e gjallë është vetë Shqipëria.